Inspektoriati i lartë i deklarimit ka nisur kontrollin e pasurisë së disa zyrtarëve. Ky institucion bënditur se në listën e zyrtarëve të lartë janë përfshirë gjyqtar, prokuror, antar të Këshillit të Lartë të Drejtësisë si dhe drejtues të lartë të doganave dhe tatimeve. Sipas institucionit, kontrolli plot ka nisur për shkak të funksionit për periudhën deri më 31 dhjetor 2012. Nga lista e gjatë prej 91 emrash, bie në sy nisja e hetimit ndaj 3 zëvendës drejtorëve të përgjithshëm të tatimeve, mes tyre dhe Agim Sheu, i cili njihet si generali që drejtoi policinë e shtetit në vitin 97. E më pas u akuzua për dezertime dhe qëndroi plot 9 vjet larg atdheut. Para se të ngjiten postin e lartë, Agim Sheu ka qenë drejtori i drejtorisë së investigimit pranë kësaj administrate, ndërsa tashmë kontrollon 7 drejtori rajonale tatimore nga 15 që janë gjithsej. Ndërkohë edhe prokurorët e prokurorisë së përgjithshme dhe asaj të Tiranës janë vënë në hetim nga ILDKP-ja. Ish-krye prokurori i Tiranës në periudhën e Ina Ramës, Adnan Kosova, do të jetë në kontrollin e ekspertëve të institucionit që merret me kontrollin e deklarimit pasurive. Një tjetër emër i rëndësishëm në sistemin e drejtësisë është dhe antari i Këshillit të Lartë Drejtësisë Hysni Demiraj. Me semrave të shumë të zyrtarëve të lartë janë dhe një pjesë e prokurorëve të cilët përfaqësuan akuzën në gjyqin për ish-ministrin e mbrojtjes në periudhën e tragjedisë së Gërdecit Fatmir Mediu, Argilea Koça, Arben Dollapa dhe Kujtim Luli. Në kontroll do të jetë pasuria ish-drejtores së shkollës së magjistraturës Mariana Semini, e cila para pak ditësh u zëvendësua në mënyrë të fshehtë në këtë detyrë nga ish-avokati i zotit Berisha Neshat Fana, si dhe deklarata e pasurisë së bashkëshortes së ish-krye prokurorit Theodori Sollaku, Zeqin e Sollaku. Inspektorati i lartë i deklarimit pasurive bënditur se është vendosur për të verifikuar edhe pasurinë e prefektit Bujar Hoxha, Eduard Velçani, Gencali Zoti, si dhe prefektit Elbasanit Shefqe Delalisi. Kontrolli ose rikontrolli i plotit deklarimit kryhet çdo herë që gjykohet e nevojshme nga inspektori i përgjithshëm, kur ai ka dhënë nga burimet ligjshme që vënë në dyshim vërtetësinë dhe saksinë e dhënave që përmbahen në deklarimin e zyrtari, si dhe kur ka mospërputhje që rezultojnë nga kontrolli aritmetik dhe logjik, të cilat tregojnë se burimet nuk mbulojnë ose nuk justifikojnë të drejtat pasurore të deklaruesit.